Çlirimi I Tiranës nga trupat nazifashiste më 17 nëntor të vitit 1944 shënon aktin më të rëndësishëm politik dhe ushtarak pasi kurorzoi fitoren e luftës antifashiste nacional qërimtare, duke I shkaktuar humbje të mëdha trupave gjermane. Beteja për çlirimin e kryeqytetit ishte operacioni më I madh I shkallës operative ose strategjike I zhvilluar nga ushtria qërimtare për çlirimin e qyteteve. 69 vjetori I çlirimit të Tiranës është festuar sot me një sër aktivitetesh përkujtimore në kryeqytet. Kryetari I Bashkisë së Tiranës, njëherësi kryetari I Partisë Demokratike Lirisë Basha, ishte I pranishëm në ceremoninë e nderimit të dëshmorëve. Nën tingujt e bandës së qytetit, kryebashkiaku Basha u përkul dhe vendosi një kuror me lule në memorialin Nëna Shqipëri, në nderim të dëshmorëve të adeu të rëmë për çlirimin e Tiranës. Pasi zhvilloi homazhe në memorialin në Shqipëri, kryebashkiaku Basha u ndal përpara mediave ku theksoi se është përgjegjësi e madhe për të gjithë ne që të mos I tradhtojmë më parimet e shenjta të lirisë dhe demokracisë. 17 nëntori përkujton gjithmonë një ditë veçantë për kryeqytetin, ditën e çlirimit të tij. Dhe është pra një ditë gëzimi. Por është një ditë që nis gjithmonë me nderimin për ata që flijuan gjithçka. Edhe jetën e tyre për një kaos kaq të lartë të pavdekshme siç është liria, liria e dheut, liria kombëtare, liria e qytetarëve. Ndaj sot përkulemi si çdo vit me respektin më të thellë dhe mirënjohjen më të madhe ndaj atyre që mbetën të rinj për gjithmonë. Dhe që prehen në altarin e dëshmorëve të adheut këtu në Tiranë apo kudo tjetër, duke nderuar kontributin e tyre dhe sakrificën e tyre sublime, duke përkujtuar jo thjesht fitoren e një beteje mes të mirës dhe të keqes, por duke përkujtuar atë çfarë bën një komb të lirë dhe dinjitos, respektin për ata që janë gati të sakrifikojnë çdo gjë në momentet më të vështira, atëherë kur kauza e lirisë I thret. Është një përgjegjësi e madhe për gjithë ne, për brezin e ri, brez pas brezi, për çdo shoqëri të lirë, të njohë, të respektojë dhe të përkulet me nderim të thellë para kësaj sakrifice. Është një përgjegjësi e madhe për gjithë ne, që të mos I tradhtojmë më parimet e shenjta të lirisë dhe demokracisë, të Shqipërisë lirë dhe demokratike, për cilën u flijuan të gjithë dëshmorët e betejës për çlirimin e Tiranës dhe në tërsi të luftës nacional çlirimtare. Për te një ditë e përkujtimi, kjo është edhe një ditë refleksioni për përgjegjësit tona sot e të brezave të ardhshëm, për të kultivuar dhe ngritur më lart vlerën e lirisë, vlerat e demokracisë dhe për të mos I lënë më kurrë të ndihen të tradhtuara këto ideale për të cilat kemi paguar kaq shtrenjtë, lavdi për jetë dëshmorëve të betejës për çlirimin e Tiranës, lavdi për jetë dëshmorëve të kombit, deklaroi Basha.